O Şoye! Şoye! Burada rog. Palati 206? Po, palati 206. Më jutë palati 206, jeni janë kuarë që ju pikon të arasa. Ku ju pikon të lutën të ashtrejmë blok? Po, mua më pyet më reshoku në banojnë katin e dytë. Moja e banore këti palati ti? Po. A pikon të arasa ty? Jo. Po, këso të duaj që ju pikon të arasa? Që në nga dronë një jam kati parë o kati dytë? Interesant, nuk pikon të arasa dhe pikë. E pasaj thoni që nuk interesojmë i ne të komunajës për halët e po.